Përveç faktit që mund të ketë largime 2 javore, 4 javore, pra duke shfrytzuar pushimet në punë, kjo do të vret dhe bizneset do të apësojnë këtu. Pra, përderisa në një firmë, ku ka 10 punëtor, momentalisht, po e zëmë në një janar, atërë bëjnë të tesë, për shembull, bëjnë kërkesë, 4 punëtor në të njëjtën kohë që të vizitojnë dikën nga do një të ofë të tyre. Për një punë dhënës do tjetë të vështirë që t'i zënësoj me njëherë dhe ati i duhet, sepse fuqi punëtore ka nevojë se cili. Po e zëmë nga këto biznese. Dhe nëse katë për i tyre do të shkojnë për çështje turistike, problemi ekonomik do të vret me një në Kosovë. Pra do të kemi konsumë më pak, do të kemi fuqi punëtore më pak, anipse për një periud shkurtër, sepse aj do të kthehet për shkak të kontratave, sepse kujtojmë nga këta 350.000 dhe në 380.000. Shumica janë me kontrata një vjeqare dhe ata që aktualisht kanë kontrata, kushtet i kanë të mira. Problemi do tjetë të kjo klasë që nuk ka asë kontrat dhe nuk e ka pasë mundësin asë njerë të dalë dire më tani. Që do thotë, qëfar problematike shë në këtë grupim? Do thotë, kryesisht këta që kanë qenë pa kontrata, pra kanë punua në sektor transition ekonomik, si që është ta ndërtim të rrisë. Pra, këtu është problemi se kujtojmë, paga momentalisht mund fitosh më shumë se sa unë si gazetar që marë në ndërtim të rrisë. Me që da të mungesa kushteve, do t'i detyroj ata që të bëjnë qmos, që të largohen. Ani pse mund të fitojnë shumë të tepër. Por, siguria në punë, pastaj, kushtet, kujtojmë, paramendoni aqë poshtë kanë rëndë, po e zëmë disa biznesin Kosovë, sa që kontratën e punës dhe pagesën e trusit i kanë regjistruar si benefite, pra diçka jashtë normalis. Dhe këtu është krijuar një sistem ku njerëzve u është ngulitur në kokë që perëndimi është e vetë një zgjidhje.